bla, ne može bogar dit ku ga. Pa, I karrace ku katunen kret. Ta, sam glon razvrem çet me livrit. Edhe I ka mbledh burrat kreti që të në kodër. Të gjaminja. Të gjaminja. Mulla Janusin edhe Mijën Heset edhe Mijën Nëgjip edhe se di kot një tre a katër që kanë qitë të gjaminja, ku I kanë qitë kreta ta, po këta I kanë mojtë, po të dera Mijëshojt. Të dere bislimit gjimshitit, e mi gjehojnë në konë që të në shtonë, mi farë qop ledina të, që aty I kanë mojt këta katër. E shaboni ju në kushojnë një emë, të erë dalë ke ata I lypshin me hongërë, lypshin me hongërë ata, që e të bugarë. Ata I rreshin që aty I kanë rrejnë me stupë, që sa kanë mujtë I rrejnë. Që aty nuk I kanë rrejt e gjamija? Jo, ata kata, që aty I kanë rrejt. Që aty I kanë rrejt. Mos mi po katune. Vetë I kanë rrejt, vetë ata. E ata qërë të gjamija I kanë rrejt, ata që I kanë rrejt? Ata qërë I kanë shti, bo rrejt që shtu kretë, I kanë bo rrejt. Hajde drunat këta dy kënë, bugarë. Hajde ti, leshin, bo. Që shtu pantollë, që pantollë të zhivë trupin e kanë pasë, këtë ple, të I rre. Në rëmë, që e kanë mund t'i kanë rre. E tonë, hajde, jënë qurë, bo, shka po dojnë, pushë, shkena pushë, kaldo ku shka. Ata që kanë ditë, kanë kaldojnë për kërkonë. Tëni, kër I kanë rrej, kretë hajte me I qëtu në viti, I kanë njështë për viti, mi qëtu kretë së kur jënë që është I burë. Bile mi daj, jemi për Turkije, musafirë o konë atërë të na, e kanë rrej edhe ata matë, që është e kanë rrej. Mi gjënë ferit, babën plakë, e lë shumë, në mos I kanë dollë të rejka, e këshin këthi, plakë, së në heske, e këshin këthi herë në shpinë. Ata në kodër I ka rrejtë. Në haqji, babë në haqji temi në ilazën, në kodër I ka rrejtë. A Mullaj Anuzit këtu të... Thojnë Mullaj Anuzit u rrejtë shumë edhe piqa se treme më në kokonë në kokonë në mirë me shnetë. Thojnë edhe më shkaktore qaj edhe qaj... Po, katër. Edhe për e ka I rakë I thëshme. Raka posë në shimi që të në hungënë. Pitë rrëhme sëmë... Pitë rrëhme sëmë... ...zona fila sëmë... Thojnë që kërë kanë rrëja taj me asë bukë s'ka mujtë me hongër, ujtë e dhëmshin me sinjerë, me panohë. Pitë... Pitë që të rrëhme? Pitë që asaj të rrëhme sëmë lajanu zë e kamur... ...gjërën edhe më në konsultënë, o dërshë. Qështu në mje veti, Shaboni ka pasu në Beograd, vëllam në Qatkova në Shkive. E ka këshyra, gjerë, I këshin pasonën, po duhesh me një në operacijë, duhet me ta jekë që të shimë me gjithë. Unë në së di shka, Shaboni dele I kaldonë a ogë, thë qështu, qështu, po thuj. Shka, qështu, e të shpija, thë thë. Nuk I. Nuk a I një, po desë ma mirë, po shpojnë një heqë më dorë të në. A I ka dekin në shpirë, në shtratë ka dekin? Shto, po në shpirë. Ka dekin në borë që aty vejre se shtroj këtë nërë dorë dhe nej këtë. Shumë ka dekin. Po. Gjemolin e Nëgjipit, a keni qështë është vrojë? Gjemolin e Nëgjipit? Gjemolin e Nëgjipit, po. Unë e këmë pasë, hem ku ishi, hem ku shërit. Hem, ka posë më martu qatë vjetë, e ka marrë natën, e ka marrë dhe t'ju shkijesh. Edhe ka posë më martu për qatë vjetë, qësa I shkuhë, e ka marrë në natën, shkije të fjetë, jo, konë ka t'i qumit. E ka qëtë të shpija më dhe janë muzë qaj që te prunit, te qeshmja, e ka posë odën. Mullaj Anuzi e kanë qurë nëhët e kanë mojë të erim të zdritë. A I në komë, lijën drapazanë që aty. Ata me nëhët të nëhetë.
E kur është dritur, quhet e kanë morë gjemalin edhe kanë shku për Buzovik. Edhe kur kanë shku për Buzovik, të shku ka Buzovik i pire, kësë më rizi për pjetë, që të me dalë kodër, të shku për u dhe ja kanë dhonë alti, kop, kop, kop. E kanë morë pak, kur zhërë e. Sa vjetë i ka pasë në të gjemalin, se? Qështë ka të zashë? Shpe di sa, nuk është. Këtë i pësa vjetë me thonë, ajo këmë para me e një vjetë. Një vjetë para me e? Një vjetë para me e. Po që të hajme me thonë, sa vjetë ti ke, po nuk i që. Po, bëpa i Gjemolit e Migja, janë konë ata kaqaka, janë konë balista? Janë konë Rahmoni me i ke kaqaka, Vlavi. Vlavi. Vlavi Gjemolit. A kanë lyp ata ushtria me arrestua? Po, se e kanë e malë. Malë. Po përshka për rrinë malorë Rahmon, pushkën se ava pëshkive. Pështajshën, ku me ditë vëllaj, përzitën e pak kësofi, se thëshën mëse kanë morë gabimisht, venë me morë gjallin e Rahmonit, e kanë morë këtë... Rahmonit i Drezovici? Po, për Rahmonit i Drezovici. Se Rahmonin me balista në manë, e ja kanë morë kështë gjallin, me ja morë i drizgjin, e kanë morë gjemonin, që si vërsnikje dhe i drizgjë okonë, i drizgjin Rahmonit. E kanë orë të gjemonin, e kanë morë gjemonin e Rahmonit në gjipit.